Pra, ju kërkoni për shembull Daci që do fitoj Kamala Harris. Pra, do të jenë të njëjtat politika në politikën e jashtme të pra demokratëve, sepse Harris ka qenë edhe zëvendës presidente. Po kjo është iluzioni edhe disa opozitarëve në Shqipëri, të cilët shkojnë në Amerikë dhe shpërndajnë fletushka sikur të ishin elektorati amerikan, pavarësisht se në Shqipëri janë niveli më lart të politikës shqiptare. Trumpi ka dy lloj nuancash. Trumpi është populist në fushat elektorale dhe Trumpi kthehet më shumë në establishment se sa vetë establishmenti kur bëhet pastaj kur merr detyrën e presidentit. Ju e dini shumë mirë se demokracia amerikane nuk le pushtete eksesive, qoftë edhe nga presidenti i Republikës, i cili në fakt ka edhe kompetenca ekzekutive. Në mandatin e cilin ai e konsumoi si president, nuk arriti ta bëjë sepse gjykata kushtetuese e shpalli të pavlefshëm një iniciativë të tillë për të shpërmbugur, për të shpërngulur edhe 700.000 emigrantë që ai konsideronte të paligjshëm. Në politikën e jashtme, pa të bërë premtime dhe retorika të bujshme që do të dilte nga NATO-ja, jo vetëm që nuk doli, por vazhdoi që të kishte një rol të rëndësishëm dhe primar në Bashkimet e Amerikës. Tani, këto lloj premtimesh që bën Trump ka vetëm një sens. Nëse Trump realizon atë që bën, edhe që tani ka dalë kjo teoria që Trumpi është kundër globalizmit, por globalizmi është një proces aktual i cili nuk varet as nga Trumpi, as nga Amerika, pra dhe Amerika është e detyruar të vazhdojë në globalizëm, ndryshe do të rrezikon të pozicionin e saj, sepse tjetë gjë po bën Kina dhe India, pra Kina dhe India po rritet, dhe nëse tërhiqet në politikën izoluese, Amerika nuk do ishte më ajo që është dhe nuk ishte më ajo që kërkon tjetë. Pra, Trumpi kërkon përmjet populizmit të marrë një presidencë, por edhe në kuptimin politik, një mandat i dytë një presidenti si Trump, i cili nuk ka një integrim të natyrshëm tek Partia Republikane. Pra, Trumpi ka konceptin e tokës së djerur, pasi të mbaroi unë nuk më intereson fare se çfarë ndodh me Partinë Republikane. Pra, unë mendoj që Trump po bën gjithçka për ta marrur si egoizëm personal mandatin e dytë, por që ka shumë gjasa që mos bëj asgjë nga ato populizme që ka deklaruar, cilat në shumicën e rasteve janë dhe të rrezikshme. Për shembull, deklarimi që ka thënë do doja të kisha pasur generale që ka pasur Hitleri. Kjo është shumë e rëndë për një vend si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët u përplasën dhe mundën Hitlerin bashkë me generalin që kishte dhe normalisht që mundën një të keqë të madhe që kishte fota. Daci, po përsa i përket rajonit, përsa i përket për shembull rajonit ton, e kanë fjalën sidomos për Kosovën dhe padyshim edhe për vendin ton. Tani, ka një teori që do vit Trumpi, e para një do të bëjë opozitë dhe të apëthjen pushtet, opozitën shqiptare. Unë e kam cilësuar me atë, kur bërnë bledhe luanët e Gjunglës, insektët shpresojnë që ky luani që do të fitoj këtë herë, kur të kalojnë nuk do të nashkel me këmë. Pra, në Amerikë kemi një luft mes titanësh. Insektët beten insekte, nuk është se do të kemë do një status më privilegjuar në atmosferën e Gjunglës ose të fermës kafshve. Por ideja që nëse do vit Trump do të bëjnë dajnë e Kosovës, edhe kjo është pothuajse e pamundur, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një projekt dhe ka një program i cili zakonisht në politikën e jashtme është një strategji pak në 30 vjeçare. Pra çdo të thotë, kushdo që bëhet presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës nuk e ka kapacitetin dhe aftësinë e analizëve dhe profesorëve dhe të funksionarëve të lartë të Departamentit të Shtetit që të ndërhyjnë dhe të modifikojnë strategjinë amerikane. Pra, këtë janë aludime dëshpëruese për një vend që është më pak se sa provincial Shqipëria në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nëse do ishim në Amerikë, ne nuk do kishim asnjë lloj mandati për fajësimi, si jemi 2 milion banorë. Pra, mund të ketë ndryshime të përgjithshme të linjës amerikane, por mos mendoni që Amerika do dal nga NATO-ja, Amerika do të shkojë Bashkimin Evropian, që pse nuk ka rritur shpenzimet ushtarake. Bashkimi Evropian është një krijesë amerikane, edhe nëse Europa do të dështojë me vetveten, amerikanët nuk kanë asnjë lloj interesi që të largohen dhe të tërhiqen nga Europa, sepse nëse largohen, kjo hapësir boshi do të zëvendësojë menjëherë nga Rusia dhe Rusia do t'ju afrojë gjithnjëherë më shumë kufive amerikane. Pra, janë strategji të një bote bipolare, pavarësisht tendencave për ta krijuar multipolare, por që në fizionomi mbetet të njëjtë, rrethanat mbetet të njëjta. Unë shpresoj shumë, sepse Harris është person institucional, është një person që ka luajtur një rol të rëndësishëm në sistemin e drejtësisë.
Dhe në kuptimin figurativ të radhë kemi një kandidat e cila ka përfaqësuar drejtsinë dhe mund të kemi një president amerikan për parë të dënuar në raport me drejtsinë. Pra, janë dy modele komplet të ndryshme. Harris ka pasur dhe role shumë të rëndësishme përsa i përket dhunës seksuale të drejtave të grave të cilat i ka pasur dhe procesin gjyqësor në cilësinë e prokurorës. Unë mendoj që për te iluzioneve që kemi ne si shqiptar, unë mendoj që Amerika do shpëtoj këtë herë nga Trumpi, sepse nuk besoj se do ketë më rastet të tjera. Ka qenë një eksperiencë shumë e rrezikshme për historinë amerikane. Mos harrojmë që ishte presidenti i parë mos kalimit të një pushteti në mënyrë demokratike, por që patëm dhe ngjarjet e Capitol Hillit. Nëse shikojmë një dokumentar i cili duhet ta shikojnë shumica njerëzve që paktën merren me media dhe me analizën në Shqipëri, mashtrimin i madh të Donald Trump për plasjen që kishte me prokurorët, të cilët i thonin ne kemi bërë të gjitha kontrollet dhe nuk kemi gjetur asnjë lloj shkelje ligjore mbi zgjedhje, dhe ai të gjithë i quante si tradhtar, si ju e keni me mua, ju nuk më doni mua, ju i keni faktet aty por nuk i gjeni. Pra Donald Trump nuk është e ardhmja institucionale apo e demokracisë amerikane, por unë, duke qenë se e njoh mirë demokracinë amerikane, Amerika ka mekanizma dhe me kolegjin e madh elektoral që i bën zgjidhjet në formën e duhur për të funksionuar dhe për të vazhduar të ekzistojë. Daci, unë të falenderoj për këtë analizë, do t'jemi edhe herë të tjera. Faleminderit.